Am acela luina call în jos costă, ok? Vedem? Po în privacy. Edhe me ofendu njerën nuk lejohet. Edhe në familje herë. Po që është privacia? Edhe me të ofendu tash, ok, unë t'i bujna debat. Rregull, e rritun pak tonin e zonit, ok? Po me tonën tash ty butolle. Ja. A si e, kësi e? Edhe unë, ja, unë... Ajo është ofendim i ronë? Sa thua, bla, sa thua. Së mundet me thonë është të kërkujnë. Ti bët debat, përloju me mu. Po këte ja, këto ka ndalë shumë tjera, vëtonë. Si këtu emisionet tjera, kjo është emision shumë më i mirë. Po? Edhe shumë më shumë pëkqyrin. Po? Së është maj qetë. Nuk ka galot zhurë, më pëdim. Sa të emisionet jenë kohën të mira, po... Shumë ka pos... Unë së ditë kësto, oh. Sfarë emisionet me thënë drejten. It is my home. Emisioni por i dytë, edhe i treti. Ka pos shumë ma përlomje, shumë ma... Abden... Po, a di se unë... Që tha? Së bërë me full. A, ok. Ama kjo emision në shumë e shiku. Se di për zotin. Njerë do të me posë shumë kujdes, se del edhe ka njerë edhe prej vetë vetës. Po. Ti nuk e din që po banë, ama del, dush me kontrolu pak vetën. Ju me ofendu, ju me asyti. Bo gjithë shka, ofendim fizikisht, ofendim me guj, familje, më sprek. Ku që shumë dzej, mërë, Andri? Që shumë dzej. Po, jeste e piva. Jo, jo, më su gëtë, jo vishë po thëmë që shkesh të njërë, që shumë dzejo në voljëm. Dhe më thëmë si ju dukëshim nga jashtë... Mirë, që... shumë mirë. Po? Po, shumë mirë. Isha shpesh ju kësha live në YouTube. Shumë mirë në dukë. Bile dje, kina e këqyrësha kërë e pastrejshet këtë. Po? Ju po është tani një ditë, a t'janë një ditë, ju po është të këcyja të. Më në gjezë. Ko shikë është më rima shumë tash? Se di pa shajetë. Jo po. Taki ju e më atë nga jashtë. Që të në? Informacionën nga jashtë. A bënat edhe njerë informacionën nga jashtë.